Ekspertja austriak Gunter Fellinger ka folur në lidhje me kërcënimet e Serbisë ndaj Kosovës dhe deklaratën e ambasadorit amerikan në Serbi Christopher Hill, i cili para pak ditësh potencoi se krahasuar me Kosovën, Serbia është më afër NATO-s. Lidhur me këtë, Fellinger tha se kjo është një taktikë e Hillit për të qetësuar publikun serb dhe për të shmangur ndonjë përshkallëzim. Ai u kthye në kohë duke kujtuar misionin e ambasadorit amerikan në luftën e vitit 1999. Në prag të 25 vjetorit të NATO-s për çlirimin e Ballkanit nga gjenocidi Milošević, ambasadori SBA-s në Serbi Christopher Hill u përpoq të qetësoj publikun serb dhe të shmangë ndonjë përshkallëzim ushtarak. Komendet e tij duhet kuptohen si i dërguar i SBA-s në Jugosllavi, misioni i cilit për të shmangur luftën në vitin 99 dështoi dhe ai personalisht është i humbur nga dështimi i tij si diplomat, derisa Serbia tani përsëri po mobilizohet për herë të nëntë në dy vitet e fundit të luftës ruse kundër Evropës, ai ka shumë frikë se mund të ketë një herë të dytë në sulmet ajrore të tij kundër Beogradit. Por mos keni dyshim se ai do të godasë sërish Beogradin nëse Serbia sulmon Kosovën dhe shkatëron rendin e paqes në Ballkan, të cilat u siguruan nga fuqia amerikane, deklaroi eksperti austriak. Po ashtu Fellinger beson se presidenti amerikan Joe Biden e ka dërguar me një mision Hillin për të qetësuar popullin serb. Mirë po ai tha gjithashtu se ambasadori amerikan duhet t'u bëjë të qartë serbëve, se nëse tentojnë ta sulmojnë Kosovën, atëherë Beogradi sërish do të bombardohet. Ndërsa presidenti Biden e ka dërguar atë për një arsye, për të shmangur luftën, një luftë të dytë në Europën Jugore, ai ka vendosur të përdorë të gjitha mjetet, duke përfshirë një nivel qetësimi dhe lajkatimi ndaj publikut serb, të cilin me të vërtetë askush nuk mund ta tret let, por është pjesë e rendit amerikan të paqes në Ballkan. Mirisht është një ide gabuar se si të sillim me Serbinë nën Vučićin. Në vend të folurit të ashpër në privat dhe bisedave të buta në publik, do të ishte shumë mirë të flitej butësisht me njerëzit e duhur, opozitën serbe, dhe të flitet publikisht për të penguar agresionin e mëtejshëm. Para lajmërimi publikut serb se Beogradi do të bombardohet nëse ushtria serbe kalon në Kosovë, është mënyra shumë më e mirë për të minuar Vučićin dhe për të ndërtuar momentin që opozita serbe të kthehet në pushtet në Beograd. Mos keni dyshim se arsyeja e vërtetë që serbët nuk pushtuan veriun e Kosovës më 24 shtator është që ambasadori Hill e bëri të qartë 100% kristal që forcat ajrore të SBA-s janë në distancë goditëse dhe marinësat amerikan janë ngarkuar dhe të gatshëm për të hedhur ngarkesën e tyre në Beograd nëse ndizet drita jeshile për ndërhyrjen e tyre për herë të dytë, shpjegoi analisti. Mos haroni fjalimet e Joe Biden si senator dhe miku më i mirë i Bosnjës dhe Kosovës në vitin 1990 në Washington. Është i njëjti Joe Biden dhe të njëjtën gjë Chris Hill dhe Aleksandar Vučić e din shumë mirë. Është e qartë se Serbia është pjesë e partneritetit për paqe me NATO-n, kurse Kosova është mbajtur padrejtisht jashtë. Zhvillimi i një ushtrie të vërtetë Kosovës u bllokua nga Bashkia Ndërkombëtare për 2 dekada dhe kështu Serbia ka një avantazh të madh këtu. Por më afër do të thot nëse një vend është pjesë e Europës së Lirë dhe të mbrojtur nga NATO, dhe Kosova është qartë si pjesë e Europës së Lirë dhe qartësisht e siguruar nga KFOR-i dhe NATO, nënvizoi Gunter Fellinger. Eksperti austriak Gunter Fellinger, duke folur mbi lidhjet e ngushta dhe raportet e Serbisë me Rusinë, pati disa kritika të forta për qasjen e Bashkimit Evropian ndaj kësaj gjëje, teksa dhe theksoi se Kosova po ndëshkohet padrejtisht, ndërsa Serbia jo, për lidhjet e saj me shtetin rus. Serbia ka zgjedhur Rusin, armikun ton, në luftën më të rëndësishme që nga Vietnami. Serbia blen armë ruse, ka një MTL me Rusin, nënshkruan marrëveshje për arsimin dhe më keq për sigurinë me Rusin, si dhe ka një bazë ushtarake ruse në Nish, me ndërlidhje ushtarake ruse brenda ministrit serb të mbrojtjes. Pra sa më afër mund të jetë Serbia me Rusin dhe sa më larg BE-s apo NATO-s mund të jetë Serbia. Është e qartë se BE-ja nuk do ta ngrijë statusin e Serbisë për kandidat në Union dhe nuk do ta izolojë atë plotësisht, kurse ndaj Kosovës vendosin masa dhe sanksione të propozuara nga krye diplomati Borrell dhe emisari Slovak Miroslav Lajčak, të dy socialistë që në ndërgjegje ende mbajnë dështimin e tyre për të ruajtur paqen në vitin 99. Mtej ai kërkoi nga SBA dhe ambasadori amerikan në Beograd që të lënë anash politikën qetësuese ndaj Vučićit, si dhe të vendosin në disa shtete të Ballkanit avion, skuadra luftarake dhe tanke. NATO të vendos
dy skuadrione ushtarak në bazën aerore të Kuçovës të dërgojnë një divizion tankesh në Maqedoninë e Veriut, kurse në malin e zi të stacionojnë 20 helikoptera Apache dhe disa batalione amfib të marinësave të SBA-s. Serbia kupton më mirë shpalosjen e fuqisë se sa të folurit e qetë, deklaroi Fellinger duke potencuar. Nëse Serbia sulmon edhe për këtë Aleksandar Vučić po pret momentin e dur, siç deklaroi javën e shkuar, amerikanët duhet dhe do të luftojnë sërish për paqen. Kryetaria e Kuvendit së Serbisë Ana Brnabić është shprehur e indinjuar me Këshillin e Europës, me që kjo organizatë ndërkombëtare pritet pranoj Kosovën si antare të saj të radhës, duke potencuar se me këtë veprim organizata po shkel statutin dhe vlerat e saj. Brnabić, sikur se edhe presidenti serb Aleksandar Vučić, nuk e ka anashkaluar mundësinë që Serbia të largohet nga kjo organizatë ndërkombëtare, në rast se në të pranohet Kosova, duke deklaruar se nuk është nevoja për të qenë pjesë e një hipokrizie. Këto komente të ish kryeministres Brnabić vijnë pas deklaratave të raportueses së Kosovës në Parlamentin Evropian, Viola von Kramon, e cila i quajti bluf deklaratat e Vučićit se Serbia mund të largohet nga Këshilli i Europës. Ne nuk bëjmë blof, shkroi Brnabić në platformën sociale X, ndërsa pretendoi se pikrisht perëndimi është ai që po bën blof dhe po gënjen, kur në pikpamje është asociacioni komunave me shumicë serbe. Ju nuk keni bërë vetëm blof, por keni gënjur për themelimin e asociacionit, që është shtylla kuriozore e marrëveshjes së Brukselit. Në më pak se një muaj, më 19 prill, është 11 vjetori në nënshkrimit të marrëveshjes së Brukselit. Ku është asociacioni? Kjo nuk e vënë pikpyetje kredibilitetin e Kosovës, por kryesorja dëmton seriozisht kredibilitetin e Bashkimit Evropian, ka pretenduar Brnabić. Vlen të kujtojmë se presidenti Serbis Aleksandar Vučić nuk e ka anashkaluar mundësinë që Serbia të braktis Këshillin e Europës në raset në të antarësohet Kosova. Antarësimi Kosovës në vlerësimin e Vučićit është de facto dëbimi Serbis. I frustruar me mundësinë reale të inkuadrimit Kosovës në këtë organizëm ndërkombëtar, Vučić ka pretenduar se Këshilli Europian është një mekanizëm që vendos për asgjë. Në anën tjetër, paralajmërimi i Vučićit von Kramon e ka cilësuar si blofin e radhës së tij, meqenëse në vlerësimin e saj është e sigurt se Serbia nuk do të largohet nga kjo organizatë. Deklarata nuk duhet i bëjmë përshtypje askujt, ka shkruar von Kramon në platformën sociale X. Antarët e Këshillit Evropës, sipas eurodeputetes gjermane, do të vendosin vetë se kë do të pranojnë. Nuk e di se çfarë po flet kundër antarësimit të Kosovës, që kjo e fundit pengohet të pranohet, është shprehur von Kramon. Jo vetëm në marrëveshjen bazike që tashmë ka mbushur një vit, por edhe në vetë marrëveshjen e parë të parimit për normalizimin e marrëdhënieve, Serbia ishte pajtuar të mos pengonte dhe as të inkurajonte dikë tjetër të ndaloj rrugtimin evropian të Kosovës. Tashmë ajo që kishte nisur si prolog pas përjashtimit të Federatës Ruse, po kthehet në epilog, në eventualitetin dita ditës të antarësimit të Kosovës në Këshillin e Europës. Beogradi zyrtar ka nisur kafshimin e dhëmve të vet në kundërshti të antarësimit të Kosovës në këtë paradhom të Bashkimit Evropian. Në dritën e shpalosjes së raportit, tashmë dhe publikisht të jetë premtues të raportuese së Këshillit të Evropës për Kosovën, Dora Bakojanis, Serbia zyrtare angazhuar me orar të plot në luftimin e aplikimit të Kosovës, ka hedhur vrerë edhe ndaj deklaratave të saj.